shenjën që tregon se Zoti po ju dënon. Nëse ndodh diçka negative në jetën tënde, atëherë kërko më njëherë falje tek Zoti i botrave. Gjendja e zemrës tënde do të përcaktoj nëse është një dënim apo jo. Nëse ndjen në zemër se ke një distancë ndaj Zotit për shkak të një vepre që ke bërë, atëherë kjo shenjë tregon një dënim. Dhe nëse zemra jote afrohet me krijuesin e gjithësisë si rezultati diçkaje që të ka ndodhur, atëherë ky është një bekim i madh. Ishte pozitive apo negative, kjo nuk ka rëndësi. A e dini se çfarë do të thotë kjo? Disa njerëz kanë shumë pasuri, kanë një punë shumë të mirë dhe një familje të mrekullueshme në pamje të parë. Por nëse ata e harrojnë Zotin e gjithësisë, ky është një dënim. Pse? Ishte diçka që dukej pozitive në pamje të parë, por e cila të largon nga krijuesi, të dërgon në haram dhe në vese të këqija. Nëse ky është rasti, atëherë është një dënim. Nuk mund të jetë bekim. Nëse diçka duket bukur në pamje të parë, por të largon nga Zoti, atëherë kjo nuk është bekim. Dhe në anën tjetër, diçka që duket keq në pamje të parë, humbet punën, pëson një aksident, humbet pasurinë, humbet një të afërm. Nëse ishte një shtys për ty që të filloje namazin dhe të ndryshoj jetën, atëherë ky është një bekim. Çdo gjë që rezulton me afrimin tënd tek Zoti është një bekim. Prandaj ndonjëherë kur një person i pasur sëmuret dhe shkon te doktori, pasi shkon atje, doktori i thotë: "Duhet të bëjmë këto analiza." Dhe ai i thotë: "Bëj gjithçka që nevojitet." Dhe pse i bën të gjitha analizat e nevojshme, mendon se kjo është rruga e shpëtimit dhe harron se shërimi është në dorë të Zotit dhe se duhet i lutemi atij në çdo vështirësi që kemi. Kjo nuk do të thotë që mos të vizitohemi. Nëse ndjejmë veten sëmurë, atëherë patjetër që duhet vizitohemi tek mjeku, por nëse pasi kryen të gjitha analizat dhe si përfundim doktori të thotë se kaq ishte mundësia që ne kishim, ty të kanë mbetur edhe 6 muaj jetë. Një person i cili dëgjon këtë fjalë, një person i cili nga dëgjimi i kësaj fjale afrohet me Zotin e gjithësisë, është i bekuar. Dhe ai person që largohet më shumë prej Zotit pasi dëgjon këtë fjali, një person i cili zemërohet dhe fillon të mendojë: "Pse o Zot po bën këtë me mua? Pse nuk më ke dhënë shëndet? Pse mua?" Mos mendo kështu. Ti nuk je i vetmi person që është sëmurë. Kur doktori të thotë se ke edhe 6 muaj për të jetuar, nuk është e thënë që do të jetë gjithmonë e vërtetë. Mund të jetosh edhe më shumë, nuk i dihet. Sa njerëz kanë jetuar gjithë jetën e tyre shëndetshëm, por përsëri kanë vdekur nga diçka tjetër. Shpresa duhet të jetë tek Zoti dhe ti lutemi vetëm atij. Nëse diçka të sjell pranë Zotit, atëherë kjo është një bekim dhe jo fatkeqësi.